Reagimi i parë kundër strumeve terroriste që tronditën Bruxellin erdhi nga Komiteti Musliman Shqiptar. Kreu i tij Skënder Bruçaj ka dënuar aktet që sollën humbjen e 10 njerëzve para ditën e së martës në kryeqytetin belg. Mallkuar qoftë terrori dhe gjithë aktet terroriste, gjithë ato njerëz që veprojnë në emër terrorit. I lutem Zotit madhruar që të sjellë paqe kudo në botë. Edhe kryetarët e shtetit shqiptar, nga presidenti i Republikës, kryeministri, kryetari i parlamentit, lideri i opozitës, kanë dënuar akte terroriste. Në një postim në rrjetet sociale, lideri i mazhorancës Edi Rama shkruan: "Bombat që mbjellin vdekje për të pafajshmit në zemrën e Europës, do ta ringrenë Europën për ta fituar në emër të lirisë këtë luftë të re." Ndërkohë, kryetari i kuvendit Ilir Meta, nga Selia e Bektashinjve, ka dënuar akte terroriste. Të gjithë sot jemi tronditur nga akte terroriste të ndodhura në zemër të Europës dhe gjithë sot lutemi për shpirtin e viktimave. Lideri i opozitës Basha në një postim në Facebook tha se sulmet dëshmojnë urrëzjen e verbër ndaj vlerave demokratike. Akte terroriste sot në kryeqytetin e Europës morën 10 jetë pafajshme. Ato janë dëshmi e urrëzjes së verbër çnjerëzore të pafe që ushqen e motivon terrorin. Ngushëllime familjeve që humbën të dashurit e tyre, shkruan kryetari i Partisë Demokratike Basha.